Është folur disa herë për këtë çështje, është çështje shumë delikate, çështje shumë delikate. Ajo duhet të vjen një herë nga vetë dëshira e njeriu. Unë jo vini fare mirë që unë që kur jam rritur në kohën e adoleshentëve, unë kam ditur që duhet të mbroj vetëm ngjyrat kuqëzie. Nuk i gjykoj, nuk i paragjykoj të tjerë sepse ata nëse kanë bërë atë zgjedhje kanë bërë për arsyet e tyre personale. Vetëm unë e gjë e sigurt tash mund të folin nga provoja ime, eksperienca ime. Në jetën time sa më ka ofruar, domethënë, jo vetëm kombëtarja, por krenaria që unë i përfaqësoj një kom të tërë kur luaj dhe kur mbaj këtë familj, këtë kënaqësi dhe këtë nder dhe këto ndjena nuk mund t'i sjell asnjë kombëtare tjetër në botës. Unë më shumë preferoj që luaj me kombëtaren time, me bashkëlojtarët e mi në stadium Qemal Stafa që së shpejti duhet të renovohet dhe do bëhet një stadium i ri me një kushte të tilla se sa të jem me Gjermaninë apo të bëhem kampion bote. Sepse është vendi im dhe kam kënaqësinë që ta përfaqësoj. Mondeo sigurisht që unë dëshiroj se të gjithë lojtarët që janë lindur dhe ndjejnë veten shqiptar që luajnë me kombëtarën tonë. Kur po shoh Zvicrën që ka 5 kosovar kundër Anglisë në fushë dhe luajnë shumë mirë, sigurisht që ata na nevojitin jashtëzakonisht neve. Por kështu është realiteti. Unë jam munduar që të jap një shembull dhe të sjellë sa më shumë, jam i sigurt që gjithë kosovarët që ose janë këtu në Kosovë, ose shqiptarët në Shqipëri, ose ata që luajnë në Gjermani apo në Zvicër, e di që të gjithë kanë një dëshirë që të luajnë për Shqipërinë. Por nuk është e lehtë gjithmonë të arritësh, ne jemi munduar të arritim në një farë mënyrë bashkimin nëpërmjet ekipit ton kombëtar. Është nësi kur shef tifoza nga Kosova, tifoza nga Prisheva, tifoza nga Tetova, tifoza nga Ulqini, nga Greqia, nga Italia që vinë të mbështesin kombëtarën dhe ajo është një kënaqësi që me vite të tërë nuk kemi mujtë të arritim. Po arritim në këtë mënyrë, duhet edhe shumë dega tjera dhe shumë fusha tjera për të arritur qëllimet tona, po duhet një punë e gatë, por puna e bashkimit nuk është puna do arritet, është vetëm punë kohë se kur do arritet, kështu që do punojmë që të bëhet sa më shpejt.